Do t'i bëja flokët e zinj gjatë 2020-s, jo. Vetëm po të ma kërkonte ai. Prit, se ka një kërkesë, varet nga vjen kërkesa. Nuk besoj që kisha mendruar në erë flokët, sidomos zezat. Jo, jo asnjëherë. Nuk po them asnjëherë, po mes disponimin që e kam tash jo. Kam vënë re që në familjen tuaj sikur të gjitha jeni kështu bjonde. Të gjitha jemi bjonde. A ka diçka me plan apo? Jo, jo. Jo, përbes, po na e quaj më ashtu kur i bën, nëse një herë i bën flokët e bardha, është problem as ne i hik. Po dhe zakonisht këtë njerëzit komentet janë që na shkojnë shumë, edhe ne jemi rahat se cila me flokët e bardha, kështu që nuk i hekim. Nuk ka arsye për t'i ndruar. Jo. Do t'i falja të gjithë llogarinë bankare, vetëm e vetëm që të mos më tradhtoj asnjëherë. A ti gjithmonë. Fal pyetje. Do ta jepje pasurinë për besnikrinë, është ideja. Janë dy sene shumë të kundërta. Nuk e di a kish me umat në shtani tradhtime gjirollogari bankare, po zdi, s'po di qa mu përgjish këto. Se nuk e komendu asë njëherë në qëtë aspekt në shta dhe shumë pytje me spec për më përgjish me njëherë. Po hajt jo, po vëmë. Jo, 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 sepse nuk blijet me parate jo. Ke fundit. Do të hishja dorë nga muzika, vetëm për hatër të dashurisë. Se këtu veshët unë, publiku, po edhe mami. Po edhe mami dhe kemi diskutu shpesh këtë tim. Unë e kësha me thonë jo, për një arsye, se nuk besoj që mu ka asë ndasi nështa për profesion. Unë e vrej që nështa kove të fundit, femna fuqizohet, femna përkrahet, kur është një mardhanje e mirë fillt, kësha me qujtë. Kështu që nuk po besoj që, jo vetëm të onë, po të asë kushtjetë nuk besoj që du të me kona e penges. Unë e kumë pas shembolin në shtamë familje në atë ko, kur ka këndu mami, e ka pas përkrojen maksimalisht prej babit, e mështë flasim për ditë të sotit që është shumë dalaki në shtamë, dalaki pequj, po nuk besoj që... Që që du të kufizoj dashuria për kësisanese, dhe unë e mëj me qujtë në shtamë vetëm pak ka shumë të afirmu me diritash, kështu që nëse një njerim kur më pranon, pranon është ta kështu që shjome me këtë profesion, me këtë personalitet, me këto krejt. Do të pranoja propozimin e ti për martes, vetëm nëse më vjen me unazën me gurin tim të preferuar. Jo, për së s'ko lidhje. Jo. Tani ti ke një gur të preferuar, duhet kushtoj pak ajo unazat e gishti. Valoj një ojbjet, nuk kam. Unë nuk jam shumë natyrë romantike kështot, nuk po thëmë që në shtasë është ndjenje mirë për një femën, po bënë edhe pakur me diamanta në i sen tjetër, s'ka lidhe, nuk i këqyri shumë ato semët. Pra nuk është unaza problemi, që s'ka ndodhur deri tani, nuk është unaza. Do t'a merja partnerin me vete në për koncertet e mija, vetëm që të më ndihmonte për të numëruar parat në fund të koncertit. Financier me pak fjalë. Po, do ta merja, po jo për atë arsye. Do ta merja në për koncerte. Edhe babi gjithmonë ka qenë me mamin, edhe është një ndihmës shumë e madhe. Qoftë morale, qoftë fizike, qoftë për krejtësane, se femna është natyrë pak ma e butë dhe nëherë udhëtimet janë shumë të lodhshme. Ki shumë angazhime, ki shumë gojle, na i thojmë, adin ki shumë jeme ves, kështu që ndimesa burit është e pazëvëndësushme.